Përshëndetje shikues të nderuar, sonte e ftuar në intervistën e radhës është deputetja PSD-s Shqipe Pandina. Me të do të flasim për rezolutën që ka propozuar kjo parti për negociatat me Serbinë, do të flasim për ekipin negocius dhe për tema tjera si zgjedhjet dhe çështën e koalicioneve, qoftë parazgjedhore dhe pasazgjedhore. Për këto dhe shumë tema tjera, ju ftoj të na ndeshni në vazhdim. Zonisha Pantina, para dy ditësh kishit propozuar një rezolutë për mes të cilave edhe në fakt do të bëheshit pjesë e delegacionit në bisedime. U tha dhe u raportua në media që PDK gjithsesht presidenti tha që ndërhyri në ndalën e kësaj rezolute. A keni informacione pse ndodhi? Tha pse dështoj? Po, PSD-ja në bashkëpunim edhe me Alternativën dhe Nismen Socialdemokrate kemi harmonizuar rezolutën e cila do të siguroj që delegacioni shtetëror në bisedimet për atë që po quhet faza finale e dialogut me Serbinë do të jetë në përmbajtje për gjysmë, pra 50% nga pozita dhe 15% nga opozita. Synimi ynë ka qenë që opozita dhe shoqëria civile të jenë pjesë, por jo vetëm pjesë formale e dialogut, për të jetë pjesë e barabartë me të drejtë e barabartë votës. Ne në parim kemi marrë mbështetjen e pothuajse të gjitha grupeve parlamentare të koalicionit. Është vërtet se PDK-ja është tërhequr nga miratimi që kishte dhënë paraprakisht, megjithatë rezoluta ende nuk ka dalur në kuvend për të votuar dhe duam të besojmë se deri atëherë jo vetëm PDK-ja, por edhe dy parti tjera opozitare do të ofrojnë mbështetje në mënyrë që t'i hapim rrugë fillimit të bisedimeve dhe arritjes së një marrëveshje e cila pritet të jetë përfundimtare dhe besojmë dhe duam shpresojmë dhe duam të besojmë se do të jetë edhe në interes të Kosovës. Po pse u tërhaq PDK? A kishte ndërhyrë thaçi? Nuk mund ta them këtë me bindje të plotë, nuk e di çfarë ka ndodhur mbrana PDK-s, por ndonse në grupin punues për harmonizimin e kësaj rezolute kishte marr pjesë PDK-ja përmes shefit të grupit parlamentar. Më pas, ne nuk kemi marrë ndonjë përgjigje direkt, por u raportua në media se PDK-ja është tërhequr për shkak të ndërhyrjes e presidentit Thaçi, me frikën se roli i tij në dialog dhe sidomos në këtë grupin e negociator shtetëror po kufizohej. Vetëm në atë që i jep kushtetuta, pra në të drejtën që ai tashmë ka me kushtetut. Pa do ta kufizoj në fakt kjo rezolutë këtë fuqi ta themi të presidentit ose do thotë në kuptimin që ajo është sot për sot i vetmi që po negocion. Në fakt është ligji më shumë që kufizon se sa rezoluta, sepse pjesë e rezolutës që kemi propozuar është të hartohet një ligj për dialog. Deri tani nuk kemi pasur as strategji të qartë, e lejmë një procedurë dhe kriteret të përcaktuara se si duhet të udhëhiqet dialogu dhe çfarë ne duhet të synojmë si shtet dhe si shoqëri nga kjo. Dhe si duket, kjo ka qenë më shumë frika se sa vetë rezoluta dhe përbërja e saj. Në rezolut, e pashtu edhe me ligj, përcaktohet roli i Komisionit Shtetëror, e i cili do të përbëhet nga të gjitha grupet parlamentare të dhe subjektet politike të përfaqësuara në kuvend, por edhe nga përfaqësues të shoqërisë civile. Përderisa Thaçi do ta ketë rolin e tij si president, e cili rol është i përcaktuar me kushtetut. Pra në fund këtë marrëveshje edhe do ta nënshkruante Thaçi, por negociatat do t'i udhëhiqte ky ekip shtetëror. Pa do dilte nga loja nëse do të miratohet kjo rezolutë dhe ky ligj. Nuk e di si e përjeton ai këtë, mendoj se si që thash, përgjithësit edhe kompetencat janë të përcaktuara me kushtetut. Nëse ju kujtohet në këtë dialogun e deri tashëm të udhëhequr, tha që në atë kohë ka qenë kryeminister dhe zonja Jahjaga si presidente nuk është involvuar shumë në proces, por në fund shumicën e këtyre marrëveshjeve kanë në nënshkrimin e saj. Të njëjtin rol besoj se do ta ketë edhe presidenti aktual, sepse këtë ja mundson kushtetuta. Po deri më sot ai kishte një rol krejt tjetër.
pra në fakt është bartës i këtyre negociatave. Ne shojmë takime me Vučićin, ma dje raportohet edhe për takime sekret. Ajo që ka ne posynojmë edhe si PSD është që t'i përcaktojmë rolet e institucioneve e jo të individve të cilët ndonë se ndrojnë pozitat mërëna institucioneve prap marrin rol kyç. Njëherë e mirë ne duhet mësohemi që institucionet janë përgjegjëse për çështjet e caktuara dhe pastaj kushdo që është në krye të këtyre institucioneve mban atë përgjegjësi. Mendoj se edhe thaa që kur ka zgjedhur të largohet nga politika ditore në kuptimin nga partia politike për të marrë rolin e presidentit, duhet ta ketë pasur parasysh këtë se rolet në shtet janë të ndara. Dhe roli që ai ka si president nuk do të mund edhe për deshem ne, qoftë përmes ekipit negociator apo ligjit, nuk do të mund t'ja kufizojmë sepse ka të përcaktuar me kushtetut. Po çka do ndodhë me PDK-n? Pra, ne pam që u tërhoqen para dy ditë, është mirë, po çka do ndodhë tutje? Si do t'a kalën i këtë rezolut? Apo a keni pas takimet tjera, do thotë, Jo, nuk ka pasur takimet të tjera, mendoj se PDK-ja duhet ta diskutoj brenda vetës këtë, a dëshirojnë që të vazhdojnë të mbesin peng i presidentit, apo të vazhdojnë që të bartin përgjegjësit, sepse kjo mbi gjitha pjesëmarrja në ekip negociator dhe gjetja zgjidhjes përfundimtare me Serbinë nuk është thjesht një privilegj që mund ta gëzoj dikush. Mbi gjitha është një përgjegjësi që e kanë të gjithë politikanët, ata që mbajnë pozita politike në Kosovë dhe mbi gjitha ata që janë bartës të institucioneve. Prandaj unë nuk mendoj se ka hapësirë këtu shumë edhe për të zgjedhur, janë përgjegjësi të përcaktuara, problemi dhe e keqja krejt kësaj është se ajo që ka po ndodhë në politikën tonë është që shumë nga politikanet janë të interesuar të gëzojnë privilegje që ofrojnë pozitat, por kur vjen puna të marja përgjegjësive, hezitojnë të bëjnë këtë. Çka nëse, të themi kushtimisht, nuk miratohet kjo propozim, kjo rezolutë e PSD-s, cilët ose kush do t'jenë hapat që do t'jenë ndërmerni si parti? Po, besoj se ne edhe si opozit kemi luajtur rolin konstruktiv, duke mos ndenjur dhe akuzuar sa keq ka shkuar deri me tani dhe sa pak përgjegjës janë kërër të institucioneve qoftë brenda qeveris apo presidenti, por kemi bërë një hap më tutje duke të reguar ose duke ofruar mënyrën tonë se si do duhej të bëhej kjo. Mendoj se edhe nëse PDK-ja nuk dëshiron të miratoj këtë rezolut dhe ligjin, në kuvend ka vota mjaftueshme të kalohet edhe pa PDK-n, sepse nevojiten 61 vota. Kështu që mendoj se edhe dy partit tjera opozitare duhet të shqyrtojnë, ne jemi të hapur që t'i inkorporojmë çfarë do vërejtje që mund të kenë, dhe kjo të bëhet një dokument i kuvendit e jo i PSD-s, edhe ashtu nuk është dokument i PSD-s, ne kemi dhenë, kemi bërë iniciativen fillestare, po si që tash edhe dokumenti është hartuar në bashkëpunim me alternativen dhe nismen, dhe po ashtu një kontribut madhë kanë dhenë edhe AK-ja, por edhe PDK-ja cila ka marë pjesë, si që tash në grupin për harmonizimin e saj, kështu që në fund kjo është një vullnet që duhet shprehet nga institucioni, pra ideja jonë është që përgjegjësinë ta bartim tek institucionet e mos ta lëmë atë as në duart të individëve, por as te grupeve të caktuara politike. Zonja Pandina, duke marrë parasysh faktin që është një marrëveshje shumë e rëndësishme, ju thoni që nëse kjo rezolutë dhe ky ligj i merr dhe thotë 61 vota, i bie që do të vazhdoni negociatat. A i bie që ose a mendoni që pa PDK-n dhe pa LDK-n mund të kryen këto negociata ose kjo marrëveshje përfundimtare, duke pas parasysh që janë partitë mëdha? Këto janë dy partitë më të mëdha aktualisht në Kosovë dhe natyrisht se bartin përgjegjësinë dhe barrën më të madhe, prandaj çfarëdo abstenimi nga ana e tyre në këtë proces do ta dëmtonte natyrisht edhe gjithë procesin e dialogut dhe natyrisht se do të mund të prodhonte një marrëveshje e cila do ta kishte vështirë pastaj të miratohet edhe në kuvend, edhe të zbatohet. Kështu që edhe ne nuk jemi të interesuar të bëjmë të njëjtën gjë siç kanë bërë partitë e pushtetit, duke përdorur thjesht me arrogancë, duke pasur numra të shtymë që çështjet përpara. Ajo që ne po synojmë është arrimi e konsensus të përgjithshëm, edhe atë jo vetëm brenda subjekteve politike, por sa më të gjerë në gjithë shoqërinë tonë. Prandaj edhe kemi kërkuar dhe insistuar
që pjesë e ekipit negociator të jetë edhe shoqëria civile. Ne do të vazhdojmë për pjekjet tona, por natyrisht nuk do të heqim dorë dhe nuk do të bëhemi pjesë e çfarë do lloj procesi, çfarë do lloj ekipi, përderisa nuk janë qartë të shtruara, se cilat janë përgjegjësitë, siç thash edhe një herë, të institucioneve. Ne duhet të mësohemi të veprojmë institucionalisht dhe të lëmë anash se kush janë individet apo grupet politike që duan qoftë të përfitojnë nga pjesëmarrja apo nga njëherë edhe nga mos pjesëmarrja në procese, siç thatë edhe ju vetë, kaq të rëndësishme për vendin. Është pak paradoksale ekipin negociator ta drejtojnë, do thotë, përfaqësuesit ose liderët e dy prej partive, ta themi kështu, më të vogla parlamentare. A mendoni që kjo do të jetë një pengesë, do thotë, nëse do të formohet kjo ekip dhe do të në rezolutën që ne kemi propozuar, kemi thënë që ekipi negociator do të udhëhiqet nga një përfaqësues i koalicionit qeverisës dhe nga një përfaqësues i opozitës. Aty nuk ka as emra të përveçme, as emra të subjekteve. Dihet që nga qeveria është Zoti Limaj, përfaqësues i nismës që ka deputet, vetëm 6, dhe jeni, do thotë, Zoti Shpend Ahmeti, që është përfolë si një kandidat. Tani i takon koalicionit qeverisës të vendose kënd ata e konsiderojnë personin më të duhur për ta drejtuar këtë, dhe po ashtu është në duart e partive opozitare që të përcaktojnë këtë. Arsyeja pse është përmendur emri i zotrit Ahmeti është se LDK-ja dhe vetëvendosja deri më tani kanë abstenuar. Dhe ne nuk duam ta lëmë hapësirën e opozitës të zbrast dhe pastaj, siç ka ndodhur edhe me shumë dokumente tjera, përfshi këtu ta zëm edhe demarkacionin, qoftë të vijem në situatë kur ndonë se s'kemi marrë pjesë në proces të votojmë atë, apo të abstenojmë ta votojmë kundër, duke mos u munduar që të ndikojmë në përmbajtjen e saj. Ne duam që të ndikojmë në përmbajtjen e procesit, kjo natyrisht se nuk garanton se ne në fund do ta votojmë marrëveshjen nëse ajo nuk është në të mirë të Kosovës dhe qytetarëve të saj, po të paktën ne duam ta dhëm kontributin ton qysh nga fillimi. Nëse flasim me gjuhën e mjekësisë, është një thënie që thotë se më mirë të parandalohet sesa të shërohet diçka. Fatë që në rezolutën tuaj një përfaqësues tjetër nga qeveria dhe një nga opozita. Mirë, pa aktualisht e kemi vetëm PSD-n. Çka nëse do të hyjë LDK-ja? A jeni të gatshëm që ta lëshoni ta themi postin e bashkëkryesuesit? Varet se kur do të miratohet rezoluta dhe kur do të miratohet ekipi negocius. Si qëtash, ne kemi thënë që ky ekip duhet të bashkëdrejtohet nga një përfaqësues i qeverisë dhe nga një përfaqësues i opozitës. Pa jeni të gatshëm që PSD-të heshtë dorë nga posti bashkëkryesuesit? Ne tani jemi të gatshëm që këtë pozitë ta merë ta drejtoj opozita dhe nëse LDK-ja shprej vullnet që të bëhet pjesë e negociatave dhe ta merë edhe rolin drejtues, ne nuk kemi asgjë kundër. Po do të ishte e papranueshme, e besoj edhe pandeshme nëse pas 3 muajve apo 4 muajve LDK-ja të thotë tani ne kemi vendosur të vim dhe na lironi vendin. Kjo nuk e di si do të tingëllonte. Natyrisht ne duhet ta diskutojmë nëse vjen një moment i tillë, por për mendimin tim personal sinqerisht kjo do të ishte e padrejtë pastaj dhe e pandershme. U interpretua sidomos nga vetëvendosja dhe nga një pjesë e shoqërisë civile kjo për afrim, do thotë ose hyrja në këto negociata si një lloj, ta themi, frike që ka PSD-ja nga zgjedhjet dhe në anën tjetër si një fort që në fakt e mban këtë qeverinë pushtet. Sepse dim që ka pak numër. Jemi subjekti parë që kemi ofruar në nënshkrimet tona për mocion kundër për mocion për ta rrëzuar këtë qeveri. Nuk kemi parë asnjë hap që është ndërmarrë nga dy subjekte tjera. E kemi thënë me 10 herë dhe vazhdojmë ta theksojmë që kurdo që ka një mocion për vrimin e kësaj qeverie, ne do ta votojmë atë. Por këto thirrjet, lojrat nëpër media nuk mendoj se i bëjnë mirë mbi gjitha Kosovës, por as këtyre subjekteve politike të cilat diçka tjetër deklarojnë, por veprime konkrete nuk kemi pa. Edhe kësaj përpjekjes për blokat, apo gjysme blokat të kuvendit, i dhanë fund pa plëcimin e asni kushtit e tyre. Në legislaturën e kaluar, nes në atë kosi parti opozitare pjesëve të vendosis, e kemi pas blokuar për një kohë, punën e kuvendit,
por ne nuk kemi marrë pjesë asë në për mbledhet e komisioneve, e besa asë në ultime zyrtare. Kjo gjë nuk po ndodh tani. Këto dy subjekte po marrin pjesë dhe po votojnë edhe për si në komisione e për disa ligje që ata po i konsiderojnë më të rëndësishme edhe në kuvend. Mendojmë se blokada bën ndryshe dhe bëhet me një qëllim të caktuar e edhe me një strategji të cilën ne nuk e kemi parë. Nuk kemi qenë të interesuar as të veprojmë ad hoc, pa pasur një qëllim të qartë se çfarë duam të arrijmë. Dhe natyrisht ne kemi ushtruar edhe përgjegjësitë tona, sepse edhe opozita ka përgjegjësi. Siç thash, më mirë është të japim kontributin ton që të bëjmë ligje të mira, sesa pastaj pasit mira tona ato të hynë fuqi, dalim dhe themi se sa të këqija janë ato, kur e ke pas mundësin për t'i bërë ato të mira, apo edhe për t'i ndaluar. Disa nga ligjet që ne i kemi konsideruar që nuk janë të mira, dhe më shumë shkaktojnë dëm, ne nuk kemi votuar ato, bile kemi ndaluar kalimin e tyre në kuvend. Por ligje që janë të mirë të qytetarve, besoj se është pa drejt edhe ndaj qytetarve që të mos i votojmë ato. Apo shërbenin në fakt qeverisë dhe presidentit nëse keni hyrë dhe thotë këtë këtë? Si po i shërbim? Duke kërë... Në njërë në anë, po lështimani presidentin në këto negociata dhe në anën tjetër po mbani qeverinë qoftë në kuvend për mes numrave që dhe thotë që presidenti, si që thash, i ka detyrat e ti edhe rolin e ti të përcaktuar me kushtetut që edhe nëse sot bie qeveria dhe ne shkojmë që edhe nuk mund t'ja marrim ato dhe për me tepër nuk mund t'arzojmë presidentin. Për ta shkarkuar presidentin, duhen 2/3 e votave në kuvend, për cilat është bukurërështje për të arrijë. Flasim për procesin e negociatë. Po, menoj që në fakt nëse është një grup politiki cili po mundohet që ta kufizoj përfshirjen e presidentit në proces negociator, përveç asaj që ja mundëson kushtetuta, jemi ne. Dhe pikërisht me propozimin ton për rezolut dhe për ligj, do t'ishte hera parë që ne kemi ligj për dialogën, dhe ju në fillim e thatë vetë se është PDK-ja ajo që po heziton, për shkak të ndërhyreve që i ka pas taqi. Tash nga trego se si po bëhemi në pjesë. Po, kjo është mesajë që edhe ne kemi marrur indire. Vërë, shojmë në anën tjetër dhe thëtë që partit ndryshme interpretojnë kësisoj, që në fakt po legjitimoni presidentin dhe po mbani qeveri. So shë po e thejme ne, mirë po dhe thëtë interpretime. Unë iftoj subjektet opozitare, dy subjektet tjera, që duan të arzojnë këtë qeveri, që të bëjnë mocionin për zimin e saj dhe ne do t'i kenë 12 votat tona. Këthejme tekst që është ja zgjedhjeve, i përmendëm zgjedhjet dhe thëtë disa herë, nëse nuk kalon rezoluta juaj dhe nuk bëhet kjo leq, praktikisht i bje që s'kemi ekip negociator, a janë zgjedhjet opcioni vetëm, si të veprojë tuti? Nëse shkojmë zgjedhje atëhere, do t'i lihen plotësisht duart e lira presidentit ta që a i ta drejtoj këtë proces negociator dhe kush do... Qëfar do qovë do tjetë përbërja e kuvendit të arshëm, pas taj e ka mundësin që këtë marveshje të cilën do të negocion të ndoshta i vetëm, ta sjell para kuvendit dhe ne nuk e dim pas taj. Asila do tjetë përbërja dhe cili do tjetë qëndrimi i deputetve për atë marveshje. Natyrisë, po e theksoj për të tretën herë që nëse ka një emocion për rëzimin e kësaj qeverie, ne do të votojmë atë edhe do të shkojmë, natyrisht se pastaj do të duhet të shkojmë në zgjedhje, por nëse synohet që me zgjedhje të ndalet thaqi, unë mendoj se rezultati do tjetë krejtësisht e kundërta. Me zgjedhje do t'i lejohej, do t'i lihej plëtsisht rruga e lirë thaqi që ajtë vazhdoj procesin e negociatave ndoshta dhe i vetëm. Praktikisht nuk keni frikë nga zgjedhje. Jo, pse duhet keni? Vetëm me sheni si rrezik dhe thotë që presidenti tjetë. Se cili subjekt politik mendoj se në çdo kohë duhet jetë i përgatitur për zgjedhjet. Mi po jeni parti e re, dhe thotë kjo është ide. PSD-ja nuk është parti e re, por ne jemi kyçur së fundi në PSD dhe tani jemi në fazën e ristrukturimit të subjektit dhe në ripërtritjen e shumë degve ekzistuese të PSD-s dhe natyrisht hapjen e degve të reja. Jemi çdo ditë në teren, natyrisht se nuk po e bëjmë e bujt madhe mediale,
por kjo nuk do të thotë se ne nuk jemi duke punuar dhe nuk jemi duke I shtrir strukturat apo nuk jemi duke I forcuar ato aktuale. Mendoj që ekziston një potencial shumë I mirë për PSD-n. Ka shumë të ri dhe të reja, sidomos, që nuk kanë qenë më përpara të kyçur në subjekte politike, të cilët kanë shprehur interesime që të bëhen pjesë e jona, dhe tek ne shohin një grup I cili dëshiron ta bëj politike ndryshe. Kem parë disa sondazhe që në fakt nuk e qesin dhe shumë mirë. Pra dhe thotë, në fakt nuk arrini ta kaloni pragun. A keni ju ndonjë sondazh të brendshëm dhe thotë dhe ku në fakt ju rendit ky sondazh? Sondazhet e ndryshme na kanë renditur ndryshe. Disa na, domethënë kjo ndryshon prej 3 deri në 6%. Mendoj që sondazhet ndonse janë një indikator që tregon se ku është një subjekt politik, me gjithatë nuk janë shumë përcaktuar, se sidomos nëse nuk ka zgjidhje afër. Ajo që ka ne po bëjmë, si që thash, është që ne po punojmë në vazhdimësi në teren që t'i ndërtojmë struktura tona. Është pak e kuptushme që sondazhet nuk në nxjerrin mirë, sepse në shumë qytete nuk I kemi pas strukturat, dhe kjo për një subjekt politik është shumë e rëndësishme. Deri me tani ne kemi hapur apo rihapur 10 dek të reja dhe besoj se deri në fund të vitit apo deri në pranverë do të kemi shtrirje në të gjitha qytetet e Kosovës, pra në të gjitha komunat. Nëse hipotetikisht do të kemi zgjedhje, PSD do të hyje vetme apo do të hyjë në ndonjë koalicion parazgjedhues? Do të parapëlqenim që të shkonim vetëm, megjithatë ky është një vendim që duhet ta marrin strukturat e PSD-s pas një analize që ne duhet ta bëjmë dhe kjo po ashtu varet edhe në çfarë rrethana thirren dhe mbahen zgjedhjet. Keni vija të kuqe, do të hynit me LDK-n, do të hynit me PDK-n, koalicion parazgjedhues? Dhe me tani kemi një subjekt të cilin e përjashtojmë nga koalicioni dhe ai është PDK-ja. Për të tjera duhet të ulemi edhe të bisedojmë. Me vetëvendosjen do të hynit? Mendoj që me vetëvendosjen kemi shumë pika programore që na bashkojnë. Unë mendoj se politika nuk duhet shihet me çështje si personale, politika është më shumë në interes të publikut dhe çështjeve publike dhe ne duhet të ulemi dhe të bisedojmë me gjitha ato subjekte politike me cilat kemi interes të përbashkët. Arsyeja pse ne përjashtojmë PDK-n nga ky kombinim është sepse ka qenë gjatë në pushtet dhe shumicën e këtyre problemeve që I kemi sot në shoqëri I kemi trashëguar nga PDK-ja për shkak të papësisë së saj për të qeverisur mirë e sidomos për ta luftuar krimin dhe korrupsionin, prandaj mendojmë se përvoja e PDK-s nuk I duhet më asnjë subjekti tjetër që ta bartë në qeverisje e do të ishte e vështirë të qeverise me PDK-n e të mos mësohen nga përvoja tyre, sepse e kemi parë se çfarë ka ndodhur me subjekte tjera. Edhe LDK-ja në qeverisjen e kaluar, ndonë se sot ata jenë kritikusit ndër më të mëdhaj të PDK-s, por pak a shumë ka qeverisur me metodat e njëjta. Marveshja e koalicionit që ata kishin, e cila njëja edhe në publik si marveshja e Rashkës, në parim kishtë ndarjen e pushtetit 50-50, pra nuk ishte e ndërtuar mbi qështje, bi kauza, por ishte thjesht ndarje pushteteve. Prandaj, PDK-ja është e përjashtuar nga çfarë do kombinimi për ne në zgjedhjet e ardhshme. E shohim një parafend PSD-s, do thotë edhe kjo çështja fundit, pra çështja rezolutës, pra me alternativën dhe nismën. A po shohim një lloj para përgatitje për bloqe, apo do thotë është vetëm në këtë kauzë? Me alternativen jemi shumë e afër, sepse kemi edhe pika më të përbashkëta dhe me alternativen tashme edhe kemi filluar të diskutojmë që ndoshta të garojmë bashkë. Me nismen po ashtu, fakti që edhe ata janë të majtë dhe janë socialdemokrat, do t'ishte natyrshme që të bashkëpunonim, por nuk është diskutuar asnjëherë për ndonje marveshje që të garojmë se bashku, si që tashme alternativen jemi shumë e afër. Me AK-n, cilët janë raportet dhe me kryeministrin, dhe me Sharadinej? Mendojmë që ne po bëjmë një opozitë konstruktive, kemi kritikuar edhe atë ashpër për disa vendime që menojmë që janë të dëmshme, si që ka qenë për shembul marveshja kontrata me Counter Global, apo vendimi për ngritjen e pagave, por e kemi ofruar mbështetjen tonë për ato vendime që I kemi konsideruar si të drejta apo të qelluara, si që është për shembull ky vendimi I fundit për taksën 100% ndaj produkteve të Serbisë dhe të Bosnjës.
Faleminderit shumë zonja Pan.